Ky mësim, mësimi i fundit, është mbi verën e re. Le të shkojmë të shohim tek Isaia dhe të lexojmë. Mos kujtoni më gjërat e kaluara. Kjo është mënyra se si Perëndia lëviz përmes jush ose përmes të tjerëve. Mos qyrtoni më gjërat e lashta. Ja, unë po bëj një gjë të re, ajo do të lëshoj deg, nuk do ta njihni ju. Me fjalë të tjera, a do të jeni në gjendje ta njihni atë? Disa njerëz jo, disa njerëz po. Aty ku njerëzit do të mund ta njohin atë, janë njerëz që vinë përmes shkretëtirës me sukses. Nuk do ta njihni ju. Po, do të hap një rrugë në përshkretëtirë, do të bëj që lumenjtë të rrjedhin në vendet e vetmuara. Pra ajo që është e tharë, tokë e tharë tani bëhet një fushë shumë e frytshme. Kjo është ajo që tha Perëndia. Çfarë ndodh nëse ju? Nëse ju shihni këtë, dhe unë dëshiroj që ju të lexoni shënimet e mia sepse është shumë e rëndësishme. Lëvizja, ajo gjë e re që Perëndia është gati të bëjë, nuk është e re për Perëndin, është e re për neve. Pra na duhet të mbajmë mend e 2 Korintasve kapitulli 3, vargu 18. Thotë se jemi të ndryshuar nga lavdia në lavdi. Si vjen çdo ndryshim? Ka një shkretëtim midis. Rrokeni këtë, sepse ai bën diçka të re. Aty ai na sjell ne tek niveli tjetër i lavdisë. Shpesh ne i rezistojmë ndryshimit. Pse? Sepse ne jemi njerëz zakoni. Ne jemi rehatuar me një model dhe unë jam njëri i tillë. Dua të them, pyesni Timbir. Kam ngrënë të njëjtin mëngjes për 10 vjet. Dua të them të njëjtën gjë çdo mëngjes. Unë jam dikush që duhet ta luftoj këtë. Prirja ime natyrore është të përpiqem dhe të bëj diçka të ndodh. E dini si tha Pali, unë jam më i madhi mëkatarve. Zakonisht u them njerëzve që jam shefi i mëkatarve. Dhe tjetra është që jam një njeri zakoni. Pra duheshin disa bij shumë të perëndishëm dhe një grua shumë e perëndishme që të më ndihmonin të bëja ndryshime. Sepse unë përfaqësoja të vjetrën. Dhe ishte vërtet e vështirë për mua të shkoja tek e reja. Por ende tani, pothuajse 60 vjeç, them le të shkojmë të bëjmë diçka të re Perëndi. Unë e dua këtë, sepse në përvojën time kam parë se çfarë ndodh. A e kuptoni se çfarë po them? Pra por të folur për këtë, për ndryshimin, dëshiroj të shkojmë tek Ungjilli sipas Lukës, kapitulli 5. Më pëlqen shumë ky pasazh, prandaj e kam rojtur për mësimin e 10. Një ditë disa njerëz, të gjithë thonin disa njerëz. Atëherë ata i thanë, pse dishepujt e Gjonit, si dhe ata të fariseive, agjërojnë shpesh dhe luten, kurse të tut han dhe pin. Tani, gjë e parë që do të pyesim është, kush janë këta disa njerëz? A ishin ata farisej? Ne mund ta zbulojmë këtë me siguri tek tregimi i Mateut mbi të njëjtën gjë. Atëherë i erdhën dishepujt e Gjonit dhe i thanë, pse ne dhe farisejt agjërojmë shpesh, ndërsa dishepujt e tu nuk agjërojnë? Ky është tregimi i Lukës, ashtu si ne dhe farisejt bëjnë. Mirë, prisni një minutë. Tani do të flasim për këtë. Këta dishepujt e Gjon Pakzorit. Tani dëshiroj që ju të mendoni për këtë. Këta njerëz kanë bërë shumë sakrifica për të ndjekur Perëndin, sepse vetëm një vit më parë Gjon Pakzori ishte në ballë të asaj që Perëndia po bën në tokë. Mendoni për këtë. Të gjithë do të kalojnë në shkretëtir. Për të u profetizuar që do të vinte për të përgatitur rrugën e Zotit. Këta djem, në mënyrë që ti bashkoshin Gjonit dhe të bëshin dishepujt e ti, duhet të jetonin në shkretëtir. A e kuptoni? Ushqimi tyre ishte karkaleca. Kuptoni? E dëgjua se çfarë thash? Karkaleca. Ky ishte ushqimi i ti. Mjalti i egër. Ky ishte ushqimi i ti. Kuptoni? Ai po jetonte në shkretëtir i veshur me lesh deveja, mbante një brez lëkure për rreth. Ky është djali për të cilin kam punuar për disa vite. Kuptoni? Pra tani shefi i tyre Gjoni është në burg. Dhe Jezusi nuk po luan sipas rregullave të tyre. Ai ka kaluar nga anët e ligjve. Ai po ha dhe po pi. Ata nuk prekën asgjë që vinte nga Hardhia, sepse Gjoni erdhi si Nazareas. Ju e dini që ata ishin të habitur. Wow, wow, wow. Ju nuk po i shërbeni Perëndis në mënyrën që ne po i shërbejmë Perëndis. Kështu që ata vinë dhe sigurisht që Gjoni agjeronte shumë. Dhe ata duan të dinë çfarë po ndodh këtu. Ju djem shkoni të gjithë tek të paudhët, ju po hani të gjitha festat, ne po agjerojmë, pra çfarë po përpiqen të bëjnë ata? Ata po përpiqen të sjellin Jezusin prapa tek metodat e tyre e të shërbyerit të Perëndis, sepse një vit më parë kjo ishte mënyra që Perëndia po lëviste në tokë. Karkalecat, mjalti i egër, apo jo? Të qenit në shkretë të tjerë. Jo tek vendet e pasura të djemve të paudh duke pirë nga vera më e mirë. Apo jo? Pra ata ndjen që duhet të flasin me të për këtë çështje. Kështu Jezusi e dua shumë përgjigjen që ai jep. Jezusi u përgjigj.
A agjerojnë dasmorët ndërsa festojnë me dhëndrin? Sigurisht që jo. Çfarë Jezusi po thot është, pse dishepujt e mi duhet të agjerojnë? Ju keni bërë një fetarizëm nga agjerimi. Nëse ata kishin një pyetje, Perëndia i shfaqur në mish është aty. Gjithçka që duhet të bëjnë është të vinë të më pyesin mua. Dhe unë do të përgjigjem. Më pëlqen mënyra se si ai ekspozon fetarizmat e tyre. Një frym fetarizmi gjithmonë varet se çfarë Perëndia ka bërë. Ndërkohë që kundërshton atë që Perëndia është duke bërë. Pra farisejt po thonë Mojsiu shtati ynë, por po kundërshtojnë birin e Perëndisë që është përpara tyre. Dhe këtë po bëjnë këta djem. Pra shihni se çfarë Jezusi thot. Por do të vijnë ditë kur do të hiqet dhëndri. Thoni të gjithë do të hiqet. Në rregull, ky është theksi i dhënjes. Do të hiqet nga ata dhe atëherë do të agjeron. Tani, po flet Jezusi për ushqimin, apo kthehet ai tek çështja që ata sollën? Po unë mund ta shoh këtë. A mund t'ju them se për çfarë po flet Jezusi në të vërtetë? Ai po flet për një agjerim në prezencën e Perëndisë. Një ditë ai do të hiqet. Çfarë ndodh kur ai është marrë? Është një agjerim i pranisë së tij të prekshme. Apo e kuptoni këtë? Tani si e diun këtë? Sepse e di që ky është interpretimi i vërtetë. Dhe çfarë vazhdon ai të thotë? Shikojini këtë. Askush nuk vendos verë të re në kacek të vjetër. Për ndryshe kacekët shpohen dhe vera derdhe dhe kacekët humbin. Tani ndaloni këtu. Unë do të flas më shumë për këtë, dakor? Para së gjithash, çfarë është vera në shkrim? Ajo është gjithmonë një tip i prezencës. Pranisë së prekshme të frymës. Mos u dehni me verë, që është e tepërt, por mbushuni me frymën. Me fjalë të tjera, Pali po thotë se të mbushesh me frymën është diçka reale. Njerëzit dehen me verë, abuzojnë me drogën, po kërkojnë atë kënaqësi që vjen vetëm duke u mbushur me verën e re, e cila është prezenca e Perëndisë së gjallë. Kuptoni? Pra, askush nuk vendos verë të re në kacek të vjetër. Tani çfarë është një kacek? Ata mbledhin rrushin, e shtypin atë dhe bëjnë të gjitha këto lloj gjërash. Sa për ju e dini se ka një kohë për ruajtjen e verës. Çfarë përdorej në ato ditë ishte lëkura e deleve. Më ndiqni? Dhe i quanin ato shishe vere, por ato ishin të përbëra nga lëkura e deleve. Tani lëkura e deleve, përpara se të vendose vera në to, ishte shumë fleksibël, shumë e përpunueshme. Ishte e përkullshme, apo jo? Ata do të vendosnin lëngun aty dhe kështu mbanin verën. Por pas muajsh e muajsh e muajsh, atmosfera në lindjen e mesme do ta thante. Ajo do të thithte të gjithë lagështinë e këtyre lëkurave të deleve. Tani kur ata hidhnin verën e re, lëkura e deleve nuk ishte më e butë dhe fleksibël dhe e përpunueshme. Tani ishte ashpër dhe ngurtë. Ishte e brisht. Kështu që nëse do të vendosnin më shumë lëng në atë lëkurë, ajo do të shpërthente lëkurën dhe do të humbisnit verën. Kuptoni? Tani, kur isha në shkretëtirën time, tek e dyta, kur isha pastori të rinjve, Perëndia më tregon këtë. Dhe para se gjithash unë dëshiroj të them një gjë. Jezus i tha që do të derthe verën, do të humbisnit lëvizjen e re të Zotit dhe do të shkatroj lëkurat. Ju shikoni që lëkurat janë enë, që majnë lëvizjen e freskët të Zotit. Kjo është lëvizje, janë kishat, jemi ne, janë individet. Pra, Perëndia jo vetëm që shqetësohet për humbjen e lëvizjes së freskët të frymës. Ai nuk dëshiron të shohë lëkurë të thyera. Pra, me fjalë të tjera, unë kuptoj se Perëndia po thotë, nëse dëshironi të qëndroni të ashpër, të ngurtë dhe të brisht, ju mund të mbani verën tuaj të vjetër. Por unë jam këtu duke e bërë këtë. Dhe ju do të jeni në të kaluarën, dhe ju nuk do të keni fuqinë që kjo do të ketë. Kështu që unë po lutem dhe Perëndia po më tregon se do të më bëj kacek të ri. Dhe ndërsa jam duke u lutur, shoh një vizion. Dhe shoh vizionin e kësaj shishe që kthehet përmbys dhe vera derdhet jashtë. Dhe thash, o Zotim, ju duhet ta hiqnit verën në mënyrë që unë ta bëja kacekun e ri. Sepse dini se çfarë do t'i bënin kacekve kur i derdhin të gjithë verën? Ata do ta fërkonin atë me vaj ulliri dhe do ta lagnin. Para së gjithash e zhysnin në ujë për ditë me radhë. Më pas e fërkonin me vaj ulliri dhe kjo e bënte të butë e të përkullshme sërish. Nëse e kuptoni, uji është uji pastrues i fjalës. Mbani mend se çfarë tha Jobi, kam dëshiruar fjalën tënde më shumë se ushqimin e nevojshëm. Pra kur ne jemi në një vend të thatë, duhet të marrim fjalën e Perëndisë. Një nga gjërat që bëj përpara se të lexoj Biblën e mëngjes, unë i kërkoj frymës së shenjtë. E kam lexuar Biblën për 38 vjet, por nuk mund ta kuptoj nëse ti nuk më ndihmon. Dhe unë po të kërkoj ty të më tregosh një aspekt të Jezusit që unë nuk e kam parë kur më parë. Dhe po ju them se e bëj këtë edhe pas 38 vjetësh duke ecur me Perëndin, sepse e di sa e rëndësishme është fjala e Perëndisë. Ne pastrohemi me të. Dhe më pas e fërkojmë lëkurën me vajin e ullirit, që është lutja.
Pra çfarë po thot ai, është nëse e bëni këtë, çfarë do të ndodh më pas? Ju do të jeni një enë ku mund të derdhet vera e re, e cila është një lëvizje e re e freskët e frymës. Mbani mend, nuk është e re për Perëndin, është e re për neve. Dhe nëse shihni të gjitha lëvizjet e Perëndis në të shkuarën, në çfarë përfundimi arrini? Ju përfundoni me institucione. Ju përfundoni me njerëz që kanë ngecur. Kam shkuar në kisha dhe kam parë pastor që kanë ngecur në vitet 80. Dua të them që bëjmë çfarë është bërë në vitet 80. Këndojmë diçka madje të njëjtat këngë, i njëjti dekor. Shoh pastor që kanë ngecur në vitet 90. Kam parë pastor të ngecur në 10 vitet e para të viteve 2000. Dua të them është shumë e rëndësishme që ne të thërasim për një lëvizje të freskët të frymës, pavarësisht se sa gjatë kemi ecur me Perëndin. Apo e kuptoni këtë? A flet ti ose një njëri yt një gjuhë tjetër përveç anglishtes? A dëshiron të tjera mësime të frymëzuara nga John dhe Liza Bevir? Hyr te cloudlibrary.org, faqe për transmetim video shfalas dhe shkarkim materialesh. Për zgjidh gjuhën tënde, zgjidh materialin e dëshiruar nga biblioteka e madhe, libra elektronik, video mesazhe, libra dhe mësime audio, programe televizive, bibla dhe të tjera. Për më tepër kliko te cloudlibrary.org. Tani të shohim se çfarë vazhdon të thotë Jezusi. Por duhet shtën vera e re në kacekët e rinj, ose në kacekët e rinovuar. Askush që ka pirë verë të vjetër, nuk do me njerë verë të re, sepse i thotë, e vjetra është me mirë. Pra kjo është çështja. Sa herë që kam qenë në një lëvizje të freskët të Perëndis në jetën time, betejë e vërtet me të cilën jam përballur është se dëshiroja të qëndroja tek e vjetra, sepse më pëlqen e vjetra, jam mësuar me të. Jam një person i disiplinuar, jam një person i zakonit. Mua më pëlqen kjo. Por Perëndia ende po më thot, jo, unë dëshiroj të bëj diçka të re. Dua të them e kam parë këtë me mesazh. Si tani, unë jam duke predikuar mbi të vrasësh kriptonitin si çmendur kudo që shkoj. Dua të them fjalë për fjalë. Në turin Bethel, ne pam mbi 5000 njerëz të shpëtohen. Çmenduri. E kam parë këtë edhe në të kaluarën kur Perëndia ka vendosur dorën e tij mbi një mesazh. Por unë jam përpjekur të kthehem prapa dhe t'i predikoj ato mesazhe, vetëm sepse më është dashur një mesazh për të predikuar, dhe ato janë aq monotone. Megjithatë, kur i predikoj ato 10 vite më parë, kur ai po më kërkonte atë vit t'i predikoj ato në të gjithë vendin, ishin aq të fuqishme. Por tani jam me këtë mesazh mbi shkretë të tirën, ndaj nuk më keni dëgjuar të predikoj për këtë në këta vjet. Unë e kam shkruar këtë në vitet 1991 dhe kam lexuar kohët e fundit. Këta libra duan rishikuar plotësisht. Ja pse ne rishikuam atë dhe publikuam sërish në janar 2019 sepse ishte e nevojshme të risillej. Dhe Perëndia e vendosi atë në zemrën time. Pse? Sepse ai po përgatit këto zëra profetik. Njerëz të rinj në moshën tuaj, njerëz më të rritur si ne, do të ndërojnë mëndrat, dhe ai është gati të bëjë diçka të re dhe të freskët. Pra, mos ngecni në të vjetrën. Mos ri ulur aty dhe thoni, por mua më pëlqen mënyra se si ai veproi nëpërmjet meje një vit më parë, më pëlqen se si veproi ai 3 vjet më parë. Tani ai po bën diçka të re. A mund të thoni amen për këtë? Ja dhe e fundit, a jeni gati? Kjo është çfarë Jezusi po thot. Është më e lehtë të qëndrosh me të vjetrën se të shkosh përmes një procesi kërkimi të zellshëm që të lëviz tek e reja. Kjo e pengon një person nga të kaluarit në nivelin e ri. Merrni një vendim në zemrën tuaj tani. Pikërisht tani, bëjeni. Përpara se të vinë kohët e vështira kur të jetë thatësir. Sepse kur është thatësir, tundimi juaj është të ktheheni prapa tek e vjetra. Ka funksionuar dhe do të funksionojë akoma sepse ka një mbetje të asaj të vjetrës. Ajo do të funksionojë sërish, por ju nuk do të heshni një hap me atë që Perëndia po bën në tokë. Mirë, më duhet ta përmbledh këtu. Por dëshiroj të theksoj disa pika të rëndësishme në fund. E para, çlirohuni. Më dëgjoni me kujdes. Çlirohuni nga mendimi se si Perëndia do t'ju promovojë. Thjesht hiqni dorë nga mënyra se si ju besoni se Perëndia do t'ju promovojë. Më kujtohet që vazhdimisht përpiqesh ata gjëja. Si ka mundësi që një djalë i rritur në qytet me 3000 banor ka shkuar në kishë katolike gjithë jetën e tij, i cili me të vërtetë nuk një njeri? Si arrit Perëndia një djalë të ri dhe e bën predikues për kombet? Dhe më kujtohet që përpiqesh ata gjë se si Perëndia do të na vendoste mua dhe Elizën në këtë shërbes predikimi. Dhe më kujtohet një ditë isha si, betohem se do të jetë në këtë mënyrë. Dhe Fryma e Shenjtë foli zemrës time dhe më tha, ti sapo zbulove një mënyrë tjetër se si unë nuk do të veproj. Dhe kjo është e mrekullueshme. Unë nuk kam qenë në gjendje të gjej se si Perëndia do ta bënte këtë, sepse ai e bën. Sepse Perëndia është ai që na jep promovimin. Në rregull, pra qartësoni zemrat tuaja. Ja e dyta, kini zemër të pastër përpara Perëndis.
Pali tha tek veprat e apostullëve 24:16. Prandaj unë ushtrova që të kem vazhdimisht një ndërgjegje të paqortueshme përpara Perëndisë dhe përpara njerëzve. Shumë herë kur ne kalojmë përmes një shkretë të tjera, ai që ne duam të fajsojmë është Perëndia. Dhe kur jemi të zemëruar me Perëndin, edhe kur hidhërohemi me Perëndin, por kemi frikë ta pranojmë këtë. Nëse kjo ka ndodhur, para së gjithash jini të sinqertë. Derdhni zemrën tuaj tek Perëndia, jini të hapur dhe të sinqertë. Jeremia nuk ju ankua njerëzve të tij, ai shkoi direkt te Perëndia. Dhe duhet të thuash, Perëndi, jam kaq i marr, sepse ti je i përsosur. Ti më do mua me një dashuri të përsosur. Baba im natyror nuk më do aq shumë saç më do ti mua. Dhe kështu pa dyshim që më mungon. Unë jam ai që po luftoj me fatin tim. Dhe kështu ti lëshon çdo hidhërim ose ofensë kundrejt Perëndis. Së treti, mos u ankoni. Është gjëja e pestë që e mbajti Izraelin jashtë tokës së premtuar. Është ajo që i bëri ata të ende në shkretë të tirë për pjesën tjetër të jetës së tyre. Kur ne rritëm fëmijët tanë, ju do të thoni kjo është shmenduri, por ne i disiplinoni fëmijët tanë për rebelimin sa herë që ata ankoheshin. Por pse? Sepse si që tha më parë, ankimi është një fyerje ndaj autoritetit. A i thot, mua nuk më pëlqen ajo që po bën në jetën time dhe nëse do t'isha si ti do t'a bëja ndryshe. Kështu që më kujtohet një herë në jetën time, isha në një agjërim në malet e Gjorgjes dhe po përdorja shtëpinë e një djali dhe më kujtohet që isha në pikën kur isha thuajse krenar për veten time që nuk po ankohesha. Unë po kaloja situatë mjaft të vështirë dhe u sigurova që të mbroja veten nga të ankuarit. Më kujtohet që ngjitesha lart në atë gabin të vogël në malet e Gjorgjes dhe dëgjova frymën e shenjtë të thotë: "E kam dëgjuar ankimimin në zemrën tënde." Nuk u ngrita nga shtrati atë mëngjes. U rrëkullisa nga shtrati, rrash në gjunjë dhe thash, o Perëndia im në qell, më fal mua. Më fal mua, më fal mua, më fal mua. Ndaj ruani zemrën tuaj nga ankimi. Së katërti, vendosni në zemrën dhe mendjen tuaj për të duruar. Unë dëshiroj të shohim tek Hebrejt kapitulli 10. Është shumë e bukur këtu. Qëndrueshmëria dhe durimi është ajo që ju nevojitet tani, në mënyrë që të vazhdoni të bëni vullnetin e Zotit. Atëherë do të merrni gjithçka që ai ka premtuar. Dëshiroj që ta shohim tek versioni Mesazhi. Është më i mirë. Është ende një gjë e sigurt, por ju duhet të duroni. Më pëlqen kjo, ju duhet ta nxirrni jashtë. Qëndroni me planin e Perëndisë që të jeni aty për përmbushjen e premtimit. E dua shumë këtë. Së pesti, nëse duron, promovimi do të vijë. Më dëgjoni përsëri. Promovimi do të vijë. Në rregull? Unë dëshiroj që të shihni e pare Pjetrit kapitulli 5. Pra kënaquni me atë që jeni dhe mos jeni me ndjenjë. Dora e fortë e Perëndisë është mbi ju. Ai, ky është Perëndia, ai do t'ju promovojë në kohën e dur. Kuptoni? Mbani mend, koha juaj nuk është koha e Perëndisë. Psalmi 31, kohët e mia janë në dorën tënde. Kjo është pjesë e sundimit të tij në jetën tonë. Jetoni të qetë përpara Perëndisë. Pra çfarë do thotë kjo është se ju nuk duhet të shqetësoni që ta bëni të ndodh. Perëndia do të kujdeset që të ndodh. Ai është më i kujdesshëm se ju. Më tej dëshiroj të shikoni Psalmin 75 që thotë: "Sepse lëvdimi ose promovimi nuk vjen as nga lindja, as nga Perëndimi dhe as nga jugu." Pse? Sepse ai vjen nga veriu. Por Perëndia është gjykatësi. Mbani mend, froni i tij është në anën e veriut. Ai ul njërin dhe ngre tjetrin. Unë kam medituar shumë mbi këtë shkrim dhe mendoja, Perëndi, çfarë do të bëj unë atë ditë? Nëse ti më ul dhe ngre një tjetër, shpresoj të reagoj ashtu siç duhet. Unë e di se Gjon Pakzori deklaroi, ai duhet të rritet dhe unë të zvoglohem. Por unë nuk e di pasi ai ishte në Birut, Gjoni dërgoi dishepujt e tij tek Jezusi dhe tha: "A jeti ai që duhet të vi apo duhet të presim një tjetër?" Ai paqet e hapur dhe njohu frymën e Perëndis. Jap se Jezusi i dërgoi mesazhin ku citonte Isaian dhe më pas tha: "Gjon, i bekuar është ai që nuk turpërohet me mua. Promovimi do të vi." Ta dini këtë. Së gjashti, mbajeni qëllimin më të rëndësishëm përpara syve. Nëse shikoni tek Efesianëve kapitulli 1:11 thuhet: "Në të cilin edhe u zgjodhëm për trashëgimi, duke qenë të parazaktuar." Njerëzit nervozohen me këtë fjalë, sipas vendimit të atij që zgjodhi gjithçka sipas këshillës së vullnetit të tij. Mos u friksoni nga fjala parazaktim, ju lutem, sepse njerëzit e kanë vendosur keq dhe e kanë keq përdorur. Shikoni këtu që të mos keni frikë nga kjo fjalë. Parashtesa para do të thotë më parë ose përpara fillimit. Fjala caktim ose caktuar është fundi apo vija e mbarimit. Vendosini të dyja bashkë dhe do të merrni këtë: të caktosh vijën e mbarimit përpara fillimit. Perëndia e ka shkruar historinë e jetës tënde përpara se ti të lindje. Kjo thuhet tek Psalmi 139. Përpara se të lindja, ti shkrove tërë historinë e jetës time. Çdo moment i jetës time ishte regjistruar në librin tënd përpara se unë të lindja. Ai ka një plan të mrekullueshëm për jetën tënde.
ai ka një të ardhme, të mbushur me shpresë, gëzim dhe premtim. Mos u dorëzoni. Cila është vija e mbarimit? Çfarë ka parasaktuar ai që të bëjmë ne? Pali na thot, sepse ata që ai ka njohur që më parë, edhe i ka parasaktuar. Ai caktoi vijën e mbarimit përpara se ne të fillonim, që të jetë njësoj me shëmbëllimin e birit të tij. Ky është qëllimi numër 1 i krishterimit. Ky është qëllimi numër 1 i Perëndis që na krijoi për të bërë shenjtor. Ai dëshiron të na konformojë ne me imazhin e Jezus Krishtit. Në shërbes, ne mund të dalim nga objektivi. Nëse shikoni Makabejt, ata ishin të vendosur të mbanin një dhujtarin jashtë Izraeli. Ata ishin 200 vjetë për pare gjon pakzorit. Ata e filluan mirë, por dëshirat e tyre, fokusi i tyre ishte i pasak. Fokusi i tyre nuk ishte zemra e Perëndis si Davidi dhe Mojsiu, dhe kështu përfunduan duke u bërë farisenj. Fokusi numër 1, pika e mbarimit, GPS i yt i brendshëm, është të konformohemi me imazhin e Jezus Krishtit. Nëse je një pastor, kështu po i drejton njerëzit e tu. Nëse je një besimtar, një dishepull i Jezus Krishtit, qëllimi yt është të bëheni si ai. Dhe së fundmi, numri 7, është fjala e fundit. Unë dëshiroj që të lexojmë tek 2 Korintasve kapitulli 4 sepse mendoj që e përmbledh atë shumë bukur. Prandaj ne nuk na lëshon zemra, mos e humbisni zemrën, mos u dorëzoni, por edhe pse njeriu hyn jashtë në prishet, ai i brendshëm për të rjet nga dita në ditë. Tani shikoni, ai vazhdon të thotë, sepse shtrëngimi ynë i lehtë dhe Perëndia konsideron provat më të vështira që kalojmë si një shtrëngim i lehtë, që është për një moment, mbani mend, një moment për Perëndin mund të jetë disa vjet, prodhon për ne një peshë të përjetshme, të pamas e të pashoqe, të lavdis. Pra çfarë bëjmë ne? Pali thot, këtu është deklarata tjetër, ndërsa ne nuk i drejtojmë syt ndaj gjërave që duken. Mos shikoni rrethanat, por ndaj gjërave që nuk shihen. Kjo është fjala e Perëndis, premtimet. Deri në kohën kur premtimet e tij u realizuan, fjala e Zotit e provoi atë. Por shikoni gjërat që nuk shihen, sepse gjërat që duken janë për një kohë, kurse ato që nuk shihen janë të përjetshme. Thirrja që Perëndia ka vendosur në jetën tuaj, gjeni çfarë djema, është e përjetshme. Askush nuk mund ta heqë atë nga ju. Askush nuk mund të ta heqë ty nga vullneti i Perëndis. Dua të them, vëllezrit e Jozefit u përpoqën. Ata thanë, ne do ta vrasim atë dhe do të shohim nëse do të na udhëheq ndonjëherë. Por a e dini çfarë? Ata nuk mundën ta bënin. Sauli u përpoqë të bënte të njëjtën gjë me Davidin. Nuk mundi ta bënte. I vetmi që mund të nxjerr ty nga vullneti i Perëndis jet i vet. Izraeli ankohej, ata murmurisnin, si rezultat ata nuk ecën kurrë në premtimet që Perëndia kishte për ta. Unë dëshiroj këtë për ju. Ne kemi nevojë që ju të përmbushni thirrjen tuaj dhe caktimin tuaj sepse ne kemi nevojë për atë që Zoti dëshiron të bëjë përmes jush për të bërë në këtë tokë. Kështu që ne mund të bëjmë punën tonë dhe të kthehemi në shtëpi. Pra me këtë, unë dëshiroj të lutem për ju tani. Disa nga ju mund të jenë në fillim të shtegut tuaj të shkretëtirës, disa nga ju mund të jenë në fund të tij. Disa nga ju mund të mos jenë në shkretëtir. Ju jeni në njohaz në këtë kohë. Nuk ka rëndësi. Shanset janë që ju do të përballeni më herët avon. Le të lutemi. Dhe unë i besoj Zotit në këtë gjë. Perëndiat, unë të falenderoj për çdo që ka kaluar nëpër këtë kurs. Unë të falenderoj ty për jetën e tyre dhe të falenderoj për thirrjen që ke vendosur në jetën e tyre. Thirrja e tyre është e rëndësishme. Nuk ka një person që po më shet tani i cili ka një thirrje të parandësishme. Perëndit i the që pjesët që nuk shihen janë më të vlefshme dhe të nderohen më shumë se pjesët që shihen. Dhe kështu atë unë të lutem për ta, që ti japësh forcën, guximin, qëndresën, ndërsa vëllezrit dhe motrat e mia bëjnë çfarë kanë mësuar në këtë kurs dhe ti binden fjalës tënde dhe të qëndrojnë të fokusuar tek ajo që fjala jote thot. Unë lutem për forcë në jetën tuaj. Unë i lidh forcat e errësirës që përpiqen t'ju pengojnë ju dhe t'ju ndalojnë ju, dhe unë ju çliroj në planin e mrekullueshëm dhe vullnetin e Perëndis. Në emrin madhështor të Jezusit. Amen. Ka qenë një kënaqësi e madhe, një nder që pata mundësinë të ndaj me ju sado pak për shkretëtirën. Unë jam i sigurt se në studimin tuaj biblik tani, Fryma e Shenjtë do të hap akoma më shumë aspekte të saj, dhe ju do të vazhdoni të ndërtoni në kuptimin tuaj që ju të bëni gjën e durë në stinën e durë dhe të merrni rezultate të larta. Perëndia ju bekoft.